Ne po gëzojmë shumë faktit që Europa, shumë shtete, një nga një, dy nga tre, janë duke hapur kufit, janë duke ulur ato gjërat që duhet i kesh, tamponin, atë në thonjë za pasaportën e vaksinimit, dokumentin e vaksinimit, apo gjërat e tjera, për të levizur në Europë. A do tjetë kjo një mënyrë shumë mirë që Delta filloj të levizit, ta shojë Europën me sy? Delta që tani është identifikuar në mbi 80 shtete. Po që nuk ka asnjë lloj çudi, pra nëse është Kosovë Delta, pse mendoni se nuk është Shqipëri, po patjetër që është. Nuk është problemi shumë aty. Ne duhet të shohim dy elemente. Me çdo lloj varianti përfshir Delta. Njëri, nëse ka transmetuar shmëri më të lartë brenda popullatës, do shohim rastet që rriten. Kjo as mund as kalë. Pra ne kemi rastet me një incidencë 1.56 herën e fundit që e kontrolluam. Pra rastet janë një shifrore tani në ditë. E dyta, do shohim rastet e rënda, kemi vetëm një të hospitalizuar, sapo e përmendëm shpara. Do shohim çfarë mund të jetë këtu. Këtu mund të jetë imuniteti jon, pra mund të jetë tashmë një përqindje lartë ka kaluar, një përqindje tjetër është vaksinuar. Këtu hymë lojne. Dhe po të shohim për shembull, unë e marr gjithmonë si shumë qarkun e Vlorës, sepse aty është turizmi sot. Pra ne aty i kemi syt sot, që përfshin bashkinë e Vlorës, të Himarës, të Sarandës, pra përfshin të gjithë rivjerën shqiptare. Do shohim në dhënat zyrtare kemi vetëm një rast aktiv. Dhe kjo është prej rreth një javë 10 ditësh. Pra, nuk e kemi atë situatë. E dyta, nëse ne do kemi një virus që ka përcen imunitetin natyror apo imunitetin e ofruar nga vaksina, ne duhet fillojmë të shohim raste tek personat që kanë kaluar dhe tek personat që janë vaksinuar. As këtë s'po e shohim. Që jo sot për sot këtu ku jemi ne në Shqipëri, edhe pse qartësisht Delta hyn e del, nuk duket se ka dhënë problematikë. Do ta kërkojmë Deltën te sistemi Teams. Po themi që vaksinimi bën të vetën, imunizimi hyn, fakti që një pjesë e kanë kaluar nuk mund të rimarrin variantin Delta, pjesa tjetër pasaqë Delta do përhapet. Po duam të shpresojmë më të mirën pa diskutim.